Ishte kjo këngëtoreja Xhamfina Ismaili, ne vazhdojmë tutje me një tjetër material i cili ka të bëj me këngëtarin shumë të dashur për të gjithë ju, Sinan Vllasaliu, i cili për vite e vite me radhë mbetet njëri prej favoritëve të juaj. Aty do të shohim pak a shumë se çka ka të re në jetën e tij, çfarë surpriza ai do të sjellë për publikun e tij dhe si është ndjenja e të bërit gjysh. E ndjekim materialin nga Maki Bajrami. Përgjatë këtyre 8 muajve të vitit, këngëtari Sinan Vllasaliu që e mjaftuar shumë i ngarkuar. Ai ishte i pranishëm në disa dasma, lansoi edhe projekte solo të cilat patën pritje të mirë të publikut e gjithashtu përmbylli një sezon verë të sërmbushur me mbrëmje muzikore brenda dhe jashtë vendit. Por ka qenë një sezon shumë e gjithshëm, me shumë udhime dhe shumë suksesshëm. Si krejt që thonë, po këtë shumë i suksesshëm. Asnjë s'ka dështuar. Me të mbaruar angazhimet në trojet shqiptare, këngëtari Vllasaliu i rikthehet Amerikës. Disa javë pushimi, por edhe disa mbrëmje muzikore, bëjnë që gjithë muajin shtator ta kaloj fillimisht në Chicago e më pas në Texas, vend banimin e tij të ri, dhe afër restaurantit të tij, biznes të cilin e ka me një mikun e tij nga Maqedonia. Është ndër restorante tani që është tu shku. Mrekullueshëm mirë me ushqimin amerikan, domethënë, dhe është një ndër restorantet më të frekuentuara në rast se shohim kohën për sa kemi filluar, domethënë, restorani është hap tash 2 muaj dhe është mjaft i suksesshëm. Frisco Star Cafe. Domethënë është një vend, Frisco është një rrugë në dalin e Dallasit dhe vjen prej fjalës që shkon lezuar është Francisco, kam marrë pjesën Frisco, ata që kanë marrë për Francisco, kur shpërgulli se në Amerikë shpërgullit janë interesante. Ashtu si që dhe ka pohuar në storin e ti të fundit në emisionin Prive, Sinani vazhdon t'i qëndroj pas dëshirës e ti që o biznesin t'a sjell edhe në Kosovë. Gjithsesi në tetor, ai rikthehet Evropës me turne muzikore e gjithashtu punës për albumin e radhës, të cilin do të realizojë në studion e Virusit. Do të kemë dërë dhe faqë që zbashku do të punojmë, aty do të fillojmë e bo një album pak më ndryshe se që dhe herë dhe i thashtë. Do në thonë me një mundësi teknike të nivellit mund është me thonë bëtë do. Do në flasim mundësi teknike. Me ikë pak muzikës shumë sintetike. Me mujtë sa me, kemë në mundu me futë sa më shumë instrumente live. Alun live po në furën tjetë, shumë tjetë, shumë. Në dëmë do të preferua do tjetë mes një popët dhe një muzikës popullore moderne, një rock i përzim, diçka. Do t'i mori gofrima pak ma të sukseshme, ju ma të mija, të me në kam pong, në pongve dhe balatat e leta, pop edhe, do të bëhen një mix, ku me ndojmë kompozitor tekst shkruusit që ja kem qenua, thërë me siguri, do t'ja qenuojmë qënëse ka tre shpije ta mundohemi për me pru një jetë një produkt. Ky album do të jetë shumë ndryshe nga ato paraprake, brenda të cilit do të ketë edhe këngë të vjetra të këngëtarit, të cilat do të përpunohen në një format krejtësisht të ri. Na mendojmë ato me punu që me pas edhe në koncert, me thonë me sigurit i kënë një orë e gjysë duhet me pas muzikë. Me thonë aja duhet mu bo që në të ardhmen me bo një koncert me ndru pak format të koncertë, se jam shumë fake. Shumë koncert dhe playback, në dhëtë një anis kantorve një orë mare. Me vite tona, me tri kongë më cilë të playback dhëtë një orë mare. Kusht do që t'jara? Kusht do që t'ashtë? Marre dhëtë, marre për vetë vete. Se me shku një koncert e 7-10 me 2 kongë, kusht cilë. Së mu i kuptu dhe publikën që këm për akuza, po as tendencer më të vogër me pasë me performu live, së mu i kuptu. Krahës kësaj, Sinani në bashkëpunim me Ilir Beranin po përgadit edhe një këngë me dedikim. Pavarësisht se Prishtina ka qenë target për shumë artist, edhe ai do t'i këndoj krye qytetit. Është një qytet ku jemi rrit, jemi zhvillu me dashunu me dhimbje, me dhun, me gjitha me...
i kem vërç gjithmonë, është mirë, ka këngë të mrekullueshme për Prishtinën, të marrume perfekt. Po në një farëforme unë dhe Iliri kem vendosë edhe me emrën gjithashtu. Ne bo këngën për hirë të dashonisë që kemi nda qytetit. Nda që të qytetit, të në thonë Prishtinën nëse dojmë veç Prishtinalit. Zhandri, do të që të e probleme, shumë pikë të e mirë. Zhandri është kjo ajo që do të mi pëlqy edhe një të njeri ju të më shumë, moshës mesme, edhe moshës të re, me edhe në një farëforme mi adhon informatën ti të riut për moshën e vjetër dhe moshën e mesme që kanë kalu, po me dashoni, pa dhun, pa egzagjerim, pa patriotizm folklorik cilin gërdit nga kur e shë dhe kur e një vjetur. Ndryshën nga jeta profesionale, këngëtari Vllasaliu po e shijon shumë edhe atë familjare. Tash e disa muaj, ai u bë gjyshianit, i cili ka freskuar goxha për diçmërinë e tij. Përveç dashurisë që apotëm, që është e papërshkruame, ajo është përditshmënia me ndrime. Se në hipotezë një fëmijë të vogël, një angjëll, se ku më nëshi, veç ata janë të tokë ashtu në majtë për shka këtyre, që ashtë jemi botë këshin, një levizje e ty në të ndresh ditën. A dhe ti me posë këtë nervozën mbi kry, ti thu, ej, ta shfa lezeti, është janë një atje që e boni sëtë një gjest, për cilin komplet familja folë gjithë ditën, e kipo, e fotografia, e bla bla bla. Dhe dhe kjo është ajo, që zotë e kalon. Janin, unë sa ti ka mundësit, mirë po për detyre ka do në më akru 30 sekunda me po për mu është bëllë, para se më njësë për rrugë, ose në më njësë, ose kërbi me flejtë edhe ka për detyre. Sa është mundësia, gjithmonë aty është. Prifer.